Meqenëse u drejtove dhe the që kam kërkuar një interpelancë, unë, në fakt, mezi po e pres interpelancën me ty. Mezi po e pres, sepse dua të flas, se këtu është fundi i botës, të flasësh ti për drejtësinë. Një person që është dënuar nga gjykata si hajdut të dhënash. Është fundi i botës. Je i dënuar si hajdut të dhënash. Një person i cili është i dënuar si shpifës, pra edhe hajdut, edhe shpifës. Edhe hajdut, edhe shpifës. Dhe di kush është më e bukura se si thonë, domethënë vesi del me shpirtin. Ke dhe një kallëzim tjetër tani, që përsëri akuzohesh si hajdut të dhënash. Agron, je i akuzuar si hajdut. Ka kallëzim penal për ty dhe për kompanitë që ke krijuar si skema të parajsës fiskale. Janë kompanitë e tua, Agron. I ka në kallëzim penal, do t'i shohësh shumë shpejt. Dhe e di ai, të çon të fala Monxhani, të çon të fala Monxhani. Agron, e di shumë mirë ti, Agron, se kush është ai. Tani, për sa i përket TVSH-së, Agron, se je edhe biznesmen dhe duhet ta kuptosh dhe besoj e di këtë gjë, po me sa kuptoj akoma nuk e arrin të kuptosh se kush është dhe si funksionon TVSH-ja. Agron, çdo para që paguhet nga subjektet në doganë është TVSH e kreditueshme, nuk është kosto. Më kupton, Agron? Po, replikë, zoti Shehaj. Atëherë,